إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Dersën e kaluam kena fol për tauhidin uluhia, tauhidin e adhurimit. Për tauhidin rububiyet kemi sqaruar diçka, ç'është? Edhe kemi treguar se çka është tauhidi i adhurimit. Edhe i kemi përmend elementet, disa prej elementeve që i përmend tauhidi i adhurimit. Edhe gjithashtu kemi përmend si një lloj përsëritje tauhidin e rububiyetit, që thamë se rrjedh prej fjalës Rabb. Rabb do të thonë Zot. Për dobive që i kena përmend diçka karakteristike në lidhje me tauhidin e rububiyetit, që ka lidhje me tauhidin e adhurimit, ishte se tauhidi e rububie gjithçysh nënkupton çka? Tauhidin e adhurimit. Njeri i cili beson se Allah Azza është furnizuese, se Allah Azza është krijuesi, furnizuesi, udhëheqësi, sunduesi, poseduesi gjithçkafit. Ai ka për obligim patjetër në bazë të elementeve që përmend tauhidi rububiyetit, koronar i cila është Allahu Azza Jall, e ka patjetër atë adhurimin me ia drejtu vetëm kujt? Vetëm Allahut Azza Jall. A ka njerëz që nuk e kanë këtë rregull? Po. Nëna të thotë çka do të më qenë. Kurse njerëz që e dinë që Allah është krijues, furnizues, kurse i bojnë adhurim dikujt tjetër ka plot. Si i kanë qenë kush? Mushrik. Kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka shkuar atyre si pejgamber, ata e kanë pas tauhidin e rububiyetit. Mi po kjo që ka mjaftu atyre që ata me qenë musliman. Mirë edhe pse tauhidi i rububiyetit gjithçysh është i lidhur me tauhidin e adhurimit. Për këtë shkak e kena përmendur një dobi tjetër. Cila është ajo dobi? Ata jetën e Kuranit gjatin kur realizum që Allah Azza ka thonë, ka përmend argumentet rreth krijimit. Se na ndryshme këtë dynjë. Në fund ta jeti çdo ajet prej kriju qiellin tokën. Në fund ta jeti çka ka thonë? A ka dikush tjetër që meriton mu adhuru përveç Allahut? E kena kriju këto. E kena bo këto. Mas çdo këtij argumenti, mas çdo këtij fakti ka thonë, a ka dikush tjetër që meriton mu adhuru përveç Allahut? S'ka. Cila është dobi e kësaj, na çka na thonë? Përkujtimi. Mi përkujtu njerëzit se tauhidi i rububiyetit nuk mjafton vetëm që ti me qenë muwahhid, e shpëtuar për zjarrin e xhenemit përgjithmonë. Po patjetër do të pas rregull tauhidin e adhurimit. Patjetër do të pas rregull tauhidin e adhurimit. Autori Sheikh Ibn Barjas, Allahu më shëroft, në vazhdim thot me një nëntitull: Man huwa al-mushrik? Kush është mushrik atë? Kush është idhujtar? Cili është definicioni i idhujtarit? Thot man sarafa nawan min anwa' al-ibada li ghayri Allah fa huwa mushrikun kafir. Ai i cili një lloj prej adhurimeve
ja drejton dikujt tjetër përveç Allahut azza wa jall. Fa huwa mushrikun kafir, ai është mushrik, është kafir. Mushrik, kafir. Çdo lloj ibadetit. Kena përmend shumë lloje ibadetit, apo? Përveç farzeve, përveç kushteve të Islamit, që janë agjërimin, haxhin, zakatin, namazin. Ka thonë se adhurimi është shumë. Lutja është adhurim. Kërkimi ndihmës është adhurim. Kërkimi i strehimit është adhurim. Kërkimi i mbrojtjes është strehim. Kërkimi i strehimit është adhurim. Kërkimi i shpresa dhe frika janë pjesë e adhurimit. Me prej kurban për Allahun, janë adhurim këtë këto. Nëse çdo lloj të adhurimit i drejtohen dikujt tjetër, jashtë Allahut të xhel, ky person është mushrik kafir. Që ky është definicioni i mushrikit kafirit. Nuk është mushrik kafir vetëm ai i cili e mohon për shembull ekzistencën e Allahut azza wa jall. Apo nuk mjafton një njeri, më në mestë. Nuk mjafton një njeri mos më thon mushrik vetëm se thotë unë besoj në Zot. Kurse ibadetet shkon ja drejton dikujt tjetër përveç Allahut. Pse po përmendmi këto? Se tham, ka për sharive, për bindjeve të sharive, të cilët thonë, se në qoftë se një njeri thotë unë besoj në Zotin, besoj në krijuesin. Thjesht kësaj, kurse ai në jetën e përditshme bën shirk. Te ata mjafton se ky person është me hyrë në grupin e Ahlul Kibla. Ahlul Sunnit dhe Xhamati nuk e kanë këto. Nuk më pse se që ka mashtru, si ka mjaftu kujt? Mushrikëve çabës. Mushrikët të kohës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mushrikët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kemi thonë, kam di që Allah është krijuesi, e kanë di që Allah është furnizuesi tonë. Po prap kjo nuk ju ka mjaftuar që ata më nxjerr për shirkut. Pse? Sa adhurimin ja kanë drejtuar idhujve, putave ndryshme jashtë Allahut azza wa jall. Thot ad-du'a la yusrafu illa lillah. Pa përmend një shembull tash. Duaja. Pse duaja? Se duaja, lutja, që ka me një transmetim mukhul ibada, truni i ibadetit. Truni i ibadetit. Mi po ka fjalë të lemave rreth këtij hadithi, është sahih apo nuk është? Mi po hadithi sahih, çka? Ose ad-du'a huwa al-ibada, duaja është i adhurim. Duaja është adhurim. Çka thot autori? Thot fa du'a ibada amara Allahu biha. Lutja është ibadet që Allah azza ka urdhëruar me ta. Pse ka përmend veç lutjen? A na përmendëm shumë lloje të adhurimit. S'ka lidhje pse largon prej kamerës kryesore ndëgjuesin dëgjoj. Po prit kjo tash. Lutja, vllazni. Këto e senet i ibadetit. Ta njëtën keni mu baravat me to. Nëse qëtojmë soni ashtu që shdohet, shumë letë keni. Në shumicën e ajeteve që kena me lexuar tash vazhdim. Allahu azza xal kur fol për mushrikat, kur fol për idhujtar, e përmend vazhdimisht lutjen. Thotë ju lutën atën, ju lutën atën, ju lutën atën, ju lutën atën. Pse? Ana tham se ibadeti, adhurimi është kërkim, strehimi. Për shembull. Çish kërkim strehimi? Je në zor, je në rrugë, je pastret, je i kanosur për rreziku të armikut. Çka kërkon për Allah të zërë? Kërkon strehim. Çfarë strehimi në fytje? Ndihma Allah të zërë. Ndihma e Allah të zërë. Tash, kërkim, mbrojtje. Kërkim, çka pa tjetër? Ndihme. Kërkim, që është e dynjas. Kërkim, të ahiretit. Krejt të lloje.
Ku i gjenë prezente? Qka e këto? Pjesë e shkafit janë? Janë pjesë e lutjes. Pjesë e lutjes. Që një prej mrekullive të Koranit, vllazni. Një prej mrekullive të Koranit. Allah azza jall, ajete që kena me lezu vazhdim, sikur kë. Për shembull, walladhina yad'una min dunillah. Ata njerëz cilët ju lutën atyre jashtë Allahut. Ju lutën. Vazhdimisht ka thonë, yad'una, ju lutën. Allah azza jall, për mrekullive të Koranit. Çdo lutje ka përfshi çdo lloj të seneve. Pse? Se dikush i lutet idhujve me strehim, dikush me mbrojtje, dikush me ndihmë, dikush me çështje të dynjas, dikush me ahiret, dikush kërkim shërimi. Lutjet e njerëzve ndryshojnë, apo kërkesat, nevojat e njerëzve ndryshme. Çfarë do kërkese, çfarë do nevoje që i ki ti? Edhe ja drejton dikujt tjetër, ajo quhet lutje. Ja drejton dikujt, ajo përfshin ketë, ajo përfshin lutje. Kjo është mrekullia e Allahut të zënë fjalët e tina në Kur'an. Pse? Se me pas marrë nga përmend se për një çështje. Me përmend një herë veç për strehimin, një herë veç për mbrojtjen, një herë veç për ndihmën, një herë veç për çështje të dynjas, veç për të ahiretit, Kur'ani çdo shumë i madh. Çdo me volume. Me po precisiteti fjalës Allahut azza wa jall, që dallon prej fjalës kujt? Krijesave. Dallon prej fjalës krijesave. Autori që thonë këtu, fad-du'a ibada amara Allahu biha. Lutja është ibadet, adhurim, është e barabartë me adhurim. Edhe çka në vazhdim nuk ka përmend diçka tjetër për ibadeteve përveç adhurimit. Pse? Subhanallahu, adhurimi përfshin gjitha këto. Për një shembull tjetër, mund me thonë dikush për shembull shpresa, frika. Shpresa, frika, qysh lutje? Po, pa kam si edhe lutje. Shpresa, çfarë shpresa? E bën një vepër të mirë, ja Rab, prano ma. Bën vepra të mira vazhdimisht, ja Rab, inshallah më ke pranu. Inshallah për xhenetive. Mos lijemoni si jep garancive të vetës kur hiç. Kumbone 5 vaktin që 20 jam të fol, edhe në garant ku më kom për çkovit. Për ehlu xhenetit, për banorët e xhenetit, ja. I thon me shpresë, po një ditë kom me frikë. Ja Rab, halbetne, e ku bëni punë të mirë. Kur ta bësh pranimin të për lutje, për pranim, kur ta bësh lutjen për pranim te Allahu, për veprat e tua të mira, pse i bën? Janë prezente çdo dy sene. Shpresa dhe frika. Shpresa që Allah xhel kus problem, edhe frika, ndoshta Allah xhel nuk po ta pranon ty veprën tënde. Edhe çka po ndeshkon. Menon që ti në ditën e gjykimit kimë dalë me vepra të mira, kur dash se s'ke bë kurrë. Pse? Se ka pas një defekt që ti e ke bën veprën tënde. Edhe shpresa dhe frika janë pjesë e lutjes vllazni. Për shta autori ka thonë e dua ibadatu. Ibadatun amara Allahu biha. Qysh sharim ke nevoj shumë. Dhe ma mërmenje që me kësë sharim jënë sharu shumë sene. Strehimi, mbrojtja, ndihmja, çështjet e dynjas, ahireti, shërimi, shpresa dhe frika, krejt këto bëjnë pjesë të lutja. Krejt këto bëjnë pjesë të lutja. Për kështë shka? Lutje ti më në bo, jo Rab, s'kom vend punë, s'kom. Furnizon, qëllë me rrugën. Ja Rab, s'kom shpi, furnizon me shpi. Ja Rab, e kom një vlet smut, shërëma. E kom prindin e smut, shërëma. Kjo, a nuk është kjo këtë lutjen tonë që e përdorti, që e formonën si fjali, e nuk është pjesë e lutës kjo? Po, pjesë e lutës është. Pjesë e lutës. Thot, faman da Allah wahdahu fa huwa muwahhidun. Ai i cili lutet vetëm Allah, po çdo sene, me çdo elemente, që kjo është muwahhid. Ai që ka thënë tauhidin, adhurimin në vend tamam që dohet. Muwahhidi, asarani. Muwahhid është ai që ka thënë adhurimin
në vend tamam ç'është dohet. Në çdo këtë lloj të adhurimi që ka bo veç për Allahun. Për këtë shkak njeriu shpesh ka nevojë në jetën e vet përditshme me këshyr. Helbetne. Mos ndoshta në këto çështje, këto elemente të adhurimit ju kam mbështet dikujt tjetër përveç Allahut azza wa jall. Mu me menu njeriu që është muwahhid, mi po ka defekte në këto çështje. Ka mundësi me bo shirk. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam a nuk ka bo dua, a nuk ka kërku falje në realitet. Tek Allah, qëre, ka kërku falje tek Allah azzel, për shirku që e bo për çka? Për pavedijes. Ka thonë, ja Rab, ruajëm për shirku që e boj me vedije, kurse falma shirku që e boj pavedije. Kom si njeri me bo? Kom si me bo? Gabon, habitet njeri, jetën e përdeshme. Dhe belaja, të lashë ndryshme, fitne, shejtani fol, karini i vetë, cili e sheshëm, vazhdimisht mundohet njeriu me qitë për tauhid, me qitë për sunetit, me qitë bidat, me qitë dalalet, në kofër, në shirk. Thot, وَمَنْ دَعَ غَيْرَ اللَّهِ فَقَدْ أَشْرَكَ. Ai cili i lutet dikujt tjetër jashtë Allahut, ai ka bërë shirk. Qale Teala, Allahu thot këto argumentat. Autori çdo paragraf që e ka përmend librin e vet e ka argumentuar me ajet Kur'an. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. ولا تدعو prap dua lutje ka përfshi këtë senet. Min duni la, mos lut askuj tjetër përveç Allahut. Çka? Në sera që ti ki dobi apo të bëjnë dom. Pse? Se edhe domi edhe dobia të dyja janë dorë të kujt? Të Allahut azza wa jall. Që sen shumë let e kiti njetën e përdeshme me klasifiku senet, me hes për para. Domi të gua në dorë të Allah të gjerë, dobija të gua në dorë të Allah të gjerë. Ata shka ki mu friksua? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka ka thonë Abdullah ibn Omerit? Ka thonë se kur kejt njerëzimi me umledh me të bo dobi ty me një çështje, në qoftë se Allah i cili në dorë e ka kënë, danin edhe dobin, nuk e ka caktu, që ty me darë që e mirë, që e interes, që e lemërdi, kësa i boten, s'ka nësi. Këtë dynja e më mledhë, parët të dynja të tënëve që i kanë ketë, me mledhë, fuqinë e vetë ketë që e kanë, me mledhë që me ta botë ju një të mirë, për shemë. Qoftë se Allah nuk e ka caktu, që ti me arrit atë mirë, s'ka më që më mledhë. Atë shumë letë e paske. Njëtën e përdeshme, çfarë do problemi me pas ti, shumë letë për zgjithë. Kjo është për Allahut edhe mbështetesh në Allahun azza xal. Shpeson të ajsh problem, që s'ka godit diçka. Edhe falendron që s'ka një mirë. Edhe din që është për Allahut azza xal. Edhe nëse Allahu xal e ka thënë sebeb dikon. E ka thënë si shkaktor dikon. Po i thot gjithashtu Abdullah ibn Omer. Thot se kur këtë njerëzimi me umledh me fuqitë e veta, që i kanë kësaj dinjas, me të botë dëm tyje, qoftë se Allah nuk e ka caktu që ty me të botë dëm, me të lëshunit keqe, me të abonit keqe, s'ka mundësi me ndoha jo. Pse? Se dami dhe dobia janë dorë të kujt? Allah të asaqër. Thët, fa in faalta fa innaka idha min adh-dhalimin. Qëse i lutë, e ki kuptu të që e mira vjen për Allahit. Ardhja dobis është për Allahit. Goditja me të keqe është prej Allahut azza. Jo për të keqen tonë. Se çdo besimtar çdo sen që godet është çka? Në favor tina. Qose ju ke marrë vesh që kjo është prej Allahut azza. Prap shkon edhe i lutesh ja troket derën dikujt tjetër, vëse me troki derën e sunduesi qiellit dhe tokës, thot fa innaka idha min adh-dhalimin, ti atë pe zullumçave. Ti i jep zullumçave. Allah azza shirkun e ka thënë zullum. Zullumi më i madh i cili ekziston këtë dynjë është shirku. Zullumi më i madh është kur ti çto lutje, që të lutje me gjitha elementet që i përmban ajo, ja drejton dikujt tjetër jashtë Allahut azza wa jalla. Wa qala ta'ala, si ayat tjetër të Kuranit. Wa man yad'u ma Allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi, fa inma hisabu 'inda rabbih. Kush i lutet dikujt tjetër jashtë Allahut azza wa jalla, apo wa man yad'u ma Allahi ilahan akhar,
I lutet Allahit, po i lutet edhe dikuj tjetër. Edhe ai për to s'ka argument. Askush nuk ka mundësi, ta shohim në herë më vonë. Nuk ka mundësi me argumentu që dikush tjetër e ka në dorë të mirën e të keqen jashtë Allahut azza wa jall. La burhana lahu bihi. S'ka argument për to. S'ka kufar fakti. Nuk ka mundësi as me çka me argumentu me to. Thot innahu la yuflihu al-kafirun. Ata që veprojnë kësaj. Çka marrin për ndim të dikon tjetër. Jashtë Allahut azza wa jall. Thonë që, për shembull, populli që përdor të na. Në ka sjell shërimin filan veni apo filan personi. Zoti po, edhe filone vallahi. Kjo shirk. Allahu azza wa jall ka mundsi më kon dikush të bë. Pastaj dikush tjetër. Mirë po. I lutet dikush tjetër apo mendon se është ndihmës dikush tjetër jashtë Allahut azza wa jall, ky ka bërë shirk. Innahu la yuflihu al-kafirun. Allah azza wa jall nuk e shpëton ata që bëjnë kufër. Ky është pabesim. Thot Allah azza wa jall: "Wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada." Xhamiat janë çka? Vetëm për Allahun azza wa jall. Fala tad'u ma Allahi ahada. Andaj mos ju lutni dikujt tjetër. Bashkë, pi drejtosh Allah, mos e drejtoni dikujt tjetër. Çka djerëm diçka këto? Xhamiat, të cilat janë të mbushura nëpër disa vende të muslimanëve me varr. Qofshin ato brenda xhamisë apo jashtë xhamisë. Xhamiat të ku kanë veç për Allahun azza. Mos ju lutni dikujt tjetër me Allahun azza. I lutesh Allahut, mos merr shok. Zbashku me Allahun dikun tjetër për çka për adhurim. Të gjithë sigurisht e keni ndëgjuar një prej kasetave Sheikh Albanit rahmetullahi alayhi kur flet në gjuhën shqipe për çitajet e Kuranit kur e vizitojnë disa prej vizitave të para që ja bën. Sheikh Albani ka ditë gjendën tonë këtu. Se për këtij veni e ka ditë se çysh janë xhamiat o borët e xhamiave me çka me varre. Kur e shpjegon çit koment, çitajet e Kuranit, kur e shpjegon, kur e komenton, një prej komenteve, prej pikave të para që jep çka thot? Thot që ky ajet i Kuranit thot fillimisht bjen kontradikt thot me varre që i keni ju në për xhamiat e ju atje te veni ju. Çka? Mënyrat menduar në një dietarit madh të Islamit. Një muhadithit madh. Sa mirë ka komentuar ajetin e Kuranit. Xhamiat jo vetëm për ibadet, veç për kë? Veç për Allahun azza wa jall. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e ka urdhëruar kot Aliu radiallahu anhu kur ka bërë shtirimin e Mekës që me i rrafshu këtë varret. Shkonin Baqi të vënë varreve të sahabëve në Medinë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kështu në çfarë gjendje janë varret? A ka kush që meriton, nëse e meriton dikush, m'ia bën një bust, apo m'ia bën një gurit madh, apo me qit lule, e me shku ema, zbukurime, e me shku aty me bot do, a ka dikush që meriton pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për këtë umeti më shumë se sahabët shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? S'ka. A është ashtu? Qëse dikush e meriton me bot këto, po e thomi, e kishin merituar sahabët. Po e kanë bërë këto, se kanë bërë. Ata çka po jetë puna për njerëz të tjerë që janë në për xhamia nuk dihet çfarë puna atë në heq. Edhe njerëzit shkojnë, lutën te ata, kërkojnë ndihmë prej tyre, kërkojnë falje prej tyre, kërkojnë mbrojtje. E lloje ndryshme të adhurimeve. Sikur kishen ndërtimi i varreve. I lejuam në Islam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ish me urdhnu prishin e varreve, rrafshimin e varreve. Pse? Se kjo ka sjell shirk tek njerëzit. Kjo i ka qenë njerëzit në shirk. Një prej mënyrave, metodave të para që e ka përdorur shejtani për me sjell njerëzit në shirk kanë qenë varret. Njerëz të devotshëm që kanë vdekur. Ka të pitën dhe që Allah që ka përmenë në Kur'an.
Je guthin e ata. E kanë drejt vorët, i kanë zbukuru, ka arë gjenerata tjetër, prendrit e ju, i kanë boj badet, i kanë mështru shejtan. Edhe ju du të mjë boj badet. Në botë Allah. Allah e gjerë, kër e ndalën një sen, nuk e ndalën pësaj fillimisht është haram. Pësaj fillimisht qënë me një haram. Po përshkak se rruga që qënë dhe i të harami është shumë e letë në përmjes sajna. Për këtë shkak, kur për neva po për dikuj tjetër, për gjallarve sunetit, ndëgjën, duke qka, duke paralajmëru prej namazeve, në për gjamijat me varre, më su qëdit. Pse? Mas pare Allah, ka thonë që gjamijat janë veç për Allahun, mu lutë veç për Allahun, jo për dikun tjetër. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pas ka urdhnu me i rafshu varët, atër s'ki që ka që ditë është veç për para. Ku me ditë kush më kona i hoqë, i cili tëtë, jo s'ka lidhje, s'ka dërtë, nuk prish pur, nuk jemi shrekti, s'po bën shirkti atë. Çfarë logjike është kjo? Ose çfarë naiviteti është kjo që ti po bësh shirk me njerë? Ose ndëgjoj. Sepse fjala Allahu te xhel, edhe fjala pejgamberit është për gjithë. Shumë logjike thjesht me ditim modest. Allah pas ka thonë që xhamiat janë për më lut për Allahin. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pas ka urdhëruar me rrafshu, puna e parë që ka bëu në shirimin e Mekës, çka po filozofon ti, ja bën një zban atë. Si që ka filozofon, ku me di qëfar hoxhe më konë, qëfar doktoraturë me pas kryme, qëfar fame me pas të televizionet, mediume, pëse fjale jote është e kotë. Pse? Se ti e të këndështu fjale në Allah dhe fjale në pejgamberit. Thot, o annahu lemma kama Abdullahi yad'uhu, kadu yakunu alehi libada. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka lexuar Kur'an, kur ka shkuar ju po davet e gjendë. Edhe i ka lutë Allah të gjek. Thot, jëm lerë e gjend tup afer pejgamberi sasem, si kur mu pas në gjitë njëni me tjetën qëtë shumë që edhe kanë dëgju pejgamberi sallallahu. Libede. Si kur tullat, një përmi një, që është në gjitën. Edhe në gjitën fort nuk shkoshen. Asi soje e gjend, jëm lerë për më ndëgju kërë lutjen e pejgamberi sallallahu. Kul innama ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada. Thuaj o Muhammed, ad'u rabbi, lutja. Lutja është ibadet, e ka përfshike. Këtë punë është e lutja. Lutja e përfshin këtë sene që i përmenëm të. Ne i lutëm vetëm Zotit tim. Wala ushriku bihi ahada, edhe nuk i bëj shirk askujt, nuk i bëj shirk atina dikën tjetër. Nuk e shoqëroj ato në adhurim me dikë tjetër. Wa qala ta'ala, dhe thot Allahu xhel, lahu da'watul haqqi, atina vetëm i takon lutja. Thot, walladhina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bi shay. Allahu akbar. Thot, ata që ju lutni atëve, ju ka drejtu mushrikëve domthon, po ju thot mushrikëve, o mushrik, që ata idhë që jeni të i marrë ju për lutje, kur nuk ju përgjigjën juve? Me kur që hiq? Thot, illa kebasit i kefejhi, ila l'mai, li jabluga fa'uh, wa ma hua bibalighe. Personi që li shkon në lumë, ishtin dy durt, me marru i për me pitit e go, dhe se ta fronë të gojë, sa unë në pjevë, angijet me ato me tu në qemer, dhe se ta fronë prej lumit e gojë, se jetë kërgjeshtë në dorën e tina. Qaq të të jo arri, shemull praktik, Allah e zërë kasjen. Qaq që jo arrini, o mushrik, o idhujtar, me lutjet që ja bëni kujt, idhujve. Kush ju përgjigjen? Ditë e natë, prej kurbana për idhuj, ditë e natë shko me një teqe, le pare aty, le peshkira. Së përgjigjen e kur hishti? Kote kje? Kote ki? Së ndimon kjo kur që hish? Thot, وَمَا دُعَاءُ الْكَافِرِينَ إِلَّا فِي ضَلَالٍ. I ka qitë, hush, unë qka? Illa fi dalal. Doja pa besimtarve që i bojnë atënë, idhujve që i bojnë. Së është, huq është, diçka e kotë është, humbje kohë është. Ska mu kur gjëheq. Wa qala ta'ala, dhe thotë Allah Azzel, وَالَّذِينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ لَا يَخْلُقُونَ شَيْئًا وَهُمْ يُخْلَقُونَ. Ata që ju i
lutën e atënve, idhive. Jashtë Allahut azza. Nuk krijojnë asgjë. Çka? Wa hum yukhlaqun, mi pse jo vetëm të kriju. Idhitar kur ka marrë për idhuj disa njerëz që kanë vdekur më hershëm, që kanë ndreq varre, ja kanë ngrit varret. Edhe i kanë konsideruar për zona, as nuk kanë mundësi me kriju diçka, kurse vetëm kriju. Mos është vetë kriju, çu ka mundësi ti me marrë ato për Zot. Amwatun ghayru ahya, jetë vdekur, nuk janë gjallë, nuk japin diçka. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, pas nuk e din se kur kanë më rrinë gjallë. Nuk e din se kur kanë më rrinë gjallë. Thot Allah Azza, fala tad'u ma Allahi ilahan akhar fatakuna min al-mu'adhdhabin. Thot gjithashtu, pra, mos ju lut diku tjetër sbashku me Allah. Kësaj që më thënë, çka? Min al-mu'adhdhabin. Je sigurt e ki. Vizën që kemë qenë për ndëshkumëve e ki sigurt. S'ki nevojë me prit në rën heq ose me korruptu dikon. Sa je për ndëshkumëve, a kemë arrit ndëshkimin e Allahut azza apo jo? Momenti që ke bo shirk ti e ki një vendim prerë, për ty është saktu ndëshkimi. Thot Allah azza, yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layli. Autori kishte argumente që i ka sjell. Për çka i ka sjell? Me tregu për çështën e lutjes, me tregu për çështën e shirkut. Tash këta hapun një argument tjetër. Çka? Nata hin ditën, edhe dita hin natën. A mund me vrej dikush dallimin? Në kohën e verës, dita merr prej kohës, çka fet? Natës. Kurse dimit, nata merr prej ditës. Këtë kënë ndohë me që këmë kanë? Me urdhrin e Allahut azza wa jall. Me urdhrin e Allahut azza wa jall. Shkurtimi në orët e natës i shtohet orëve ditës. Kurse shkurtimi i orëve ditës i shtohet orëve natës. Wa sakhara shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma. E kanë nështru diellin, e kanë nështru honën, edhe secila hec çka në orarin e vet. Allahu akbar. A do më prish orarin jo? Dhalikumullahu rabbukum lahul mulk. Që është Zoti ju, që keq ka posedon, keq ka ndor tina te koka. Ndodh me urdhën e tina. Walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qatmir. Por këti ka sjellë cet argument tash për çka? Me ta kallëzuti një çast. Cilla është ajo? Që ata idhuj, o ju idhujtar, që po i merrni për Zota, që po shkoni për i lutni për ndihmë, për me lutje ndryshme. Jashtë Allahut azza wa jall nuk atë lëvozhgën që më shtjell këtë mirë, është i fal lëvozhgë holl që më shtjell bërthamën e hurmës. Kush e ka qel hurmën e merr e qel, e keni pa e bërthamën e kanë fal lëvozhgë të holl shumë e ka. Si pa ngjyrë është gati. Thot ata nuk e se kanë dorë as çita se kanë dorë. Nuk e posedojnë as çita. Atëherë pse po shkoni? Çka ky naivitet? Që po shkoni për drejtonin me lutje diku tjetër jashtë Allahut. Çka është ky naivitet? Që po shpreson ti sot musliman të ndryshëm. Shpresojnë ndihmën e superfuqive jashtë Allahut. Vetëm i drejtu, me pastru jetën e vet, zemrën e vet. Lutje. Me Allahun azza, ata shkojnë i lutën dikun tjetër, kërkojnë ndihmë dikun tjetër, shpresojnë ndihmë dikun tjetër për çka? Për me përmirësu jetën e vet të përditshme. Qofta ekonomike, shoqërore, sociale, i mbështeten dikujt tjetër jashtë Allahut azza. Çka është defekt? Në çka? Në çështjen e besimit. Musliman e falin, çka? 5 vakte e falin. Agjërojnë, shkojnë haxh, japin zakatin. Nënçmim. Janë të parullër, janë të nënçmuar, tjerë janë mbi ta. Pse? Pse ata kanë defekte në besimet e veta, kanë defekte. Është e vërtetë e falin namazin. Është e vërtetë agjërojnë, është e vërtetë bojnë këto. Mirë, po në çështën e dynjas i kanë mbështet dikujt tjetër jashtë Allahut. Kur kërkojnë ndihmë, strehim, mbrojtje, shërim, mbështeten dikujt tjetër jashtë Allahut azza. Për këtë shkak edhe Allahu azza i ka nënçmuar. Për këtë shkak edhe Allahu azza i ka nënçmuar. In tad'uhum la yasma'u du'aakum
Walau sami'u mastajabu lakum. Allahu akbar. Që ta të vdekur që i lutni ju. Ata nuk ju përgjigjen lutjeve të juve. Nuk i ndëgjojnë ato. La yasma'u du'a, nuk i ndëgjojnë lutjet e juve. Po edhe sikur ti kishin ndëgjuar, s'ka mundësi më përgjigj. Wala, më shoh. Edhe sikur ti kishin ndëgjuar, nuk kishin më përgjigj juve. Çka është një çështje që po e prej ky ajet i Kuranit? Lazni, ajetet e Kuranit. Sa që ndalesh gjatë leximit me meditu, nxjerr diçka muslimane për të. Habitesh. Deti i dobive. Deti me dobi. Çka? Allah azza që ajet Kuranit po na tregon ata që kanë folë ehli suneti. Vdekurit nuk dëgjojnë. Po është një çështje që ulemat kanë bërë ihtilaf, ata dietar ka pas kundërshtime, divergjencë këto. A ndëgjojnë apo jo? Një për djetarët maj, Sheikh Alusi, rahmetullah alej, i cili ka qenë për djetarët Hanefije, ka një libër të mirë të usirit, volumet maja, e ka një libër të posaçëm, broshur, dikun 100 kusur faqe, fësirë gjitha argumentet, edhe që kjo është qëndrimi i djetarëve të Hanefive, se të vdekurit nuk ndëgjojnë. Vdekurit nuk ndëgjojnë. Për argumenteve që i sjellën është kjo edhe që ajet i Kuranit. Edhe kjo fjalë Allah sikur të kishin dëgjuar, s'kishim ju përgjigjuar. Ajo që ka ndodhur në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur pejgamberi sa mas luftës Bedrit është ndalë para mushrikëve dhe ju ka fol, ajo ka qenë një qëndrim i posaçëm. Ku ulemaja kanë thonë se Allah xhallahu ka bëu të mundshme të vdekurve me ndëgju në atë rast kur kanë fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pse? Mi e tregu se që pejgamberi sa mi ka thënë që apo që o filan. Kush te ku ka fitimtari? Ai një të e pa që unë jam në hak. Ai një të e pa që unë ajo që e kum thirrë kur hak. Që pas vdekjes ka ringjallje. Që Allah është i vetmi që meriton të adhuruar. Me çfarë argumenti e kanë sjellë këto që u kanë posaçme vetëm e veçantë vetëm këtë rast? Për pejgamberin sa me tregu fitoren e tij, triumfin e tij mbi mushrik, se sahabët një vetë Omer radhiyallahu anhu është habit. Ka thonë Resulullah po ndëgjoj kanë vdekurit ta. Do të thonë esenca është se të vdekur nuk ndëgjojnë. Për këtë shkak, mos është qësoj pse njerëzit shkojnë edhe drejtohen vdekurve me lutje ku e din që vdekur nuk ndëgjojnë. Po edhe sikur kishin ndëgjuar, ata nuk kishin më përgjigj atë në. S'ka mundësi më përgjigj. Ai ka nevojë për lutjen tonë. I vdekur i ka nevojë për lutjen tonë. Lutja jote për to shumë e madhe, shumë e vlefshme, s'paguhet me kurrë hiç. Miliona ti kishe dhënë këtë dynjati me ditë vlerën, rëndësinë e lutjes pas vdekjes tonë të dikujt për ty. Miliona ti kishe dhënë. Veç lutë për mua pas vdekjes tëme. Me di si çfarë rëndësie ka lutja. Allahu na forcoft në rrezak dhe në herat. Thot: "Wa yawm al-qiyamati yakfuruna bi shirkikum." Sta i lujtar që mushrik ju kanë lutë atëve, ju kanë lutë. Thot Allahu xhel në ditën e gjykimit çka thon? Nik më na signa thon këtë në na lutë ne. Do më distancu edhe ata ditën e gjykimit. Allahu xhel thot ju drejtohet thënë që jenë lutë nga tjertë, ju ka bo shirk, jenë bo ortak të Allah. Çka thonë ditën e gjykimit? Ja Rab, po na që këna thonë të në boj ibadet neve. Edhe ata distancohen për teje, për ati mushrikit. Ule adhu billah. Edhe ata distancohen për mushrikit. Ja Rab, pse? Pse përfundimi ti është ndërshkimi Allah të azhë. Thot, wala yunabbi'uka mithlu khabir. Wala yunabbi'uka mithlu khabir. Thot, nuk ka askush që të lajmëron ty o Muhammed sikur Allah azza wa jall. Nuk ke çdo çka po të thon. O Muhammed, çka po të lajmëroj on ty për to? Nuk di që dikush ti tregon më mirë se Allah azza wa jall, që të paralajmëron se më mirë se Allah azza wa jall, që të mëson më mirë se Allah azza wa jall. Këto janë disa prej
pikave të rëndësishme në çështje të adhurimit. Çështje të tauhidit të adhurimit, edhe të lutjes. Sonde po përfundojmë kaq. Dhe së nashëm inshallah, vazhdojmë edhe me pak faqe që na kanë mbet për tauhidit të adhurimit me disa argumente tjera. Edhe pasi që ka ajete, edhe po e shohim se vazhdimisht për këtyre ajeteve na vetë po nxjerrim diçka të re, po kuptojmë diçka që senet po lidhen sa më shumë në mënyrë reciproke. Për ata që kanë logjik, që Allah zë vazhdimisht ju ka drejtuar me ajetet e Kuranit, sa që ka përmend argumente, fakte, se adhurimi duhet më taku, duhet më bëu, duhet më drejtu. Vetëm Allahu zë në fund ka thonë ja ulul albab, o ju që keni mendje, o që logjikoni. Ata që s'kan mendje, ata që s'logjikon, ku më ditë sa më fol për ta, kjo nuk i mjafton ata. S'kuptojnë ata. Pse? Se ata i kanë vullast, edhe zemrat, edhe ndëgjumit, edhe syt, edhe gjitha. Inna alladhina kafaru sawaun alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ata që kanë shpreh pa besimtar. Pa marrë parasysh sa i paralajmërove ti apo nuk i paralajmërove, ata nuk të përgjigjen ty. Allahu Azza wa Jalla Khatama Allahu ala kulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Prisan. Allahu Azza wa Jalla kanë vullet e në zemrat e tyre kanë vull. Ti ja ka dhënë hakun. Ata se shohin si hak. Wa ala sam'ihim, e dyta. Çka? Edhe sytë e tyre kanë vull. Subhanallah. Ndëgjumet e tij. Wa ala absarihim, edhe sytë e tyre. Vesh, ju flet, ata nuk ndëgjojnë. Ti ju flet për të bardh, ata e marrin për ngjyrë. Jashtë bardhës. Khatam Allahu ala qulubihim, ala sam'ihim, ala absarihim. Gishaw, wa lahum adhabun adhim. Këta kanë ndeshkim të madh. Pse? Ato valla Allahu xhali ka po padresi jo. Allahu xhali ka thënë pejgamber, ju ka thënë njerëz, ju ka përcjell fakte. Mi po për shkak se meritojnë ata. Janë kryeneç. E kanë zgjedh kufrin, jo imanin. Allahu xhali ndeshkon ata. Elusim Allahu xhali që të na bëjë të mundshme që ta kuptojmë adhurimin e Allahut sa më mirë, më paq, sa më drejt, ta tjetojmë me to, në jetën e përditshme, sepse është pjesë e jonja, e jetës e pandashme. Momenti kur ti, si musliman, pëson defekt në këtë çështje, tauhidin e adhurimit, atëherë jeta jote nuk ka më qenë në rregull. Keme pësu në nëshmime se në ndryshme, sprova ndryshme. E dije që defekti sigurisht është çka, se ti nuk e ke realizu tauhidin që Allah xhela ka kërkuar prej teje në jetën e përditshme. Që është qëllimi kryesor që për to ka krijuar. Lutim Allah xhela që të përmirësoj veprat tona, zemrat tona, familjet tona, shoqërinë që jetojmë. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.